موعد محرم ذا جريمة عاشوراء فاسي تجين دمي نكت موعي يتسني أشت نيبري موعي بتشين هذا مريتون تتا فليتت هذا تبسدوهت رث كتي موعي هذا تيما السمناري تون أشت موعي محرم يتسني كا دمثان فليرت بس أشمتك الله سبحانه وتعالى هذا براندايا ذا كا كي سمنار كت تيم كت مندوهمي gjatë këtynve 3 ditve ti përpunojmë ose ti tregojmë temat të cilat kanë të bojnë në lidhshmëri me këtë muaj. Ajo që ka është ma kryesore dhe ma primare të tregohet është se ky muaj ka të bën edhe me Musajnë a.s. e inshallah Hoxha inderuar Bekir Efendi Halimi dhe të vazhdojnë inshallah gjatë këtynve ditve edhe me pjesët e tjera të kësaj teme sepse në këtë muaj është një ditë e cila duhet të agjërohet. Ajo është dita 10 e muajit Muharram që dhe të cilin dhe të ndëgjojmë pak më vonë inshallah dhe ka të bënd me Musajnë a.s. prandaj gjatë të 3 ditve inshallah të të mundohemi që ti përpunojmë dhe të cekim këto temat të cilat kanë të bënd rrëth këti muaj. Allah subhanu wa ta'ala që ka thot në Kur'an thot inna idda të shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم الله سبحانه وتعالى اتسيكن قرآن وتركون سي نمري إموائيب تك الله سبحانه وتعالى أشت دم ضيئت ذاتو سيباس هانس سن كالندار إسلامي فيتي نمروهت سيباس هانس أيو سيباس ديليت siç është në kalendarin gregorian. Pra tek ne numërohet sipas hanës. Tet Allahu te Allahu thotë se te Allahu numri i muajve është 12 sipas hanës. Ashtu siç është në librin e Allahut, prej kur, prej momentit kur e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Qiejt dhe tokën, prej natë moment është që viti të ketë 12 muaj. Nuk është diçka e re para disa viteve ose diçka para 1 milion viteve, por është prej në momentin kur e ka kriju Allah subhanahu wa taala qiejt dhe tokën, prej në atë moment është që të jenë 12 muaj. Edhe këtë ka thek Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Prej atyre thot Allahu janë 4 të shenjtë. Prej çiktunëve 12 muajve, 4 janë të cilët kanë veçori, të cilët kanë diçka apo stafate. Në Kur'an i ka thek Allahu se janë 4, se cilët janë do të ndëgjojmë më vonë. Nga hadithi Muhammedit a.s. Vazhdo në ajeti dhe kjo është fej e drejt, pra mos e ngarkoni me mëkat vetën tuaj në ata 4 muaj. Në këta muaj të shenjë, dhe të Allah subhanu wa ta'ala mos e ngarkoni vetën e juaj me qka me mëkat, me dhullë. Fela të dhlimu fihin në enfusekum. Dhe të Allahu mos i boni vetit juaj pa drejtësi. Nëse ndalim në komentimin e këti ajeti, djetarët kërët cekin se qka është pa drejtësia, dihet se padrejtësia më e madhe të cilën njeriu mund t'ia bën vetvetit është kufri. Padrejtësia më e madhe që është në kulminacion është kufri. Mosbesimi është një padrejtësi, një zullum të cilin njeriu mund të ia bën vetvetit vet. Pse? Se kur nuk beson, faktikisht ai e ka shfaq veten e vet për dënim, në zjarr të xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij. Që kjo është zullumi më i madh. Edhe djetartë kërë komentojnë këta e thënë se zulumi ose padrejtësia dhe më dhe maj madhe është kufri, elhamdulillah, Allahu neve në ka shpëtu nga kjo dhulm. Mirë po, ka dhe dhulme tjera, ka dhe padrejtësi tjera. Mëkatet të cilat i bon njeri ju, gjitha këto jenë padrejtësi. Vetëm nuk e kanë atë rang, atë deregje, sukur që si e ka kufri. Prandaj, Allahu subhanu wa ta'la thënë këta e thënë, felat adhulli mu fihin në enfusekum, mos i boni vetit juaj padrejtësi. Çfarë padrejtie, mos bëni mëkate, mos shtoni mëkate. Mëkatet normal nuk janë të lejuara jashtë këtyre 4 muajve. Mëkatet janë gjithnjë të ndaluara. Gjithnjë ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po me këtë ajet Allahu subhanahu wa taala na potencon, na tregon edhe një herë që sidomos në këta 4 muaj mos bëni mëkate. Se ashtu siç shtohet sevapat edhe janë më shumë fish të paguar nga Allahu subhanahu wa taala, po ashtu edhe gjunaat mëkatet shtohen në këta 4 muaj. Domethënë, ashtu siç është shpërblimi më i madh, është edhe dënimi më i madh. Prandaj, na si musliman, na si besimtar duhet me pas kujdes, duhet me pas frikë Allahu subhanahu wa taala, asnjëherë mos me bë mëkate, asnjëherë mos me bë gjunahe, asnjëherë mos me bë dhulm, e sidomos në këta 4 muaj.
Tham se Allahu i ka cek se janë 4 muaj. E cilët janë ata? Atëherë e ka dërgu Muhammedin a.s. si mësus tonin i cili na tregon se cilët janë ata 4 muaj. Thad Muhammed a.s. në një hadith As-senatu 12 shahra minha 4 hurum thalathatun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wa muharram wa rajabun mudarun ladhi bayna jumada wa sha'ban. Në këtë hadith Muhammed a.s. e ka cek qartë se cilët janë ata 4 muaj. Thot Muhammed a.s. viti i ka 12 muaj, ashtu si që është cek në ajetin kuranor se viti i ka 12 muaj, po ashtu dhe në hadith ka arë se viti i ka 12 muaj. 4 thot Muhammed a.s. prej tyre janë të shenjt. Kur ka thonë se 4 janë të shenjt, me njeri ka cek se cilët janë ata. Thot 4 janë të shenjt janë, i pari vjen dhul ka'da, i dyti vjen dhul hijja, edhe i treti është Muharrem. Këta janë njëni mas tjetër të janë afër. Numri i muajit të dhulkade është me rend i 11. 12 është Hijjet që është muaj i haqit, edhe Muharremi është muaj i parë, si pas kalendarit islamik. Dhe më thonë, thotë Muhammed Islam, tre vinë nga tanga. Nëse i shënojmë këta muaj, në re, fillojmë prej Muharremit, edhe i mbarojmë të dhul hijjet, nëse janë të rrët, dhe të shofëmi se tre janë nga tangat. Pra ndaj edhe Muhammed a.s. më ka thonë, thëlethën mutëvaliat janë njën i pas tjetërit. Dhul ka'da, dhul hijjet edhe el Muharram. Ndërsa thot edhe njën i Recebi, i cili është ndërmjet Gjumada, edhe është ndërmjet Shabani. Ka Gjumada l'ula edhe Gjumada l'akhër, edhe vjen Shabani. Cili është Shabani më rend? Cili muaj është Shabani më rend? Muaj i 8. Recebi muaj i 7, dhe më thonë Recebi është i 7, e Shabani është i 8, e i 9 i cili është? Muaj i Ramazan është muaj i 9 më rend. Pra thotë Muhammed a.s. që këta 4 muaj jënë të shenjtë, që këta 3 që një mas tjetrit afër, edhe Recebi i cili është në dërmjet Gjumadës, edhe është në dërmjet muajit Shaban. Qka duhet na me bënë këta muaj? Qka duhet mas të tepër me mi dhanë zërë, në këta muaj me bo. Thot Muhammed a.s. si e qekëm Allahu që thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, fela të dhlimu fihin në efusekum. Aja që ka duhet në mas pari është mësë përbohë dhullë në vetit ton. Edhe mi shfrizu shka, mi shfrizu këta muaj në kherë. Edhe besoj se edhe këtë takim është një kherë iman, i cili inshallah do të në shpërblehet me shpërblime dhe matë dhaja se jashtë këti muaj. Pra dhullëmi është indalum. Gjithni e sidomos në këta muaj. Ajo që ka është mamë rëndësi, edhe që duhet me potencu gjithni, me shfrydzu kohën në kajrë, e sidomos në këta muaj, e sidomos në këta vende ku jetojnë. Me shfrydzu kohën të cilin e kimi të lirë, me shfrydzu në veprat mire, me shfrydzu në lezim, me shfrydzu në dëgjim materialit islamik, kasetke, apo CD, apo DVD, e kështë marat, ose me prezentu në përgjamia, ku ka mundësi me shtu diturin që ka e ka. Jo vesh me ngjel me qatë dituri që ka, po me shtu edhe ma tepër. Gjitha këto pra janë veprat mira me të cilat besimtari duhet gjithni me angazhu vetë vetën e vetë. Mësë me lanë do më kohën e lirë, mësë me lanë me kalu në përgjane të cilat e hidrojnë Allah subhanu wa ta'ala. Mësë me lanë vetën me netë para ekranit televiziv. Mësë me lanë vetën me kalu orë e orë para kompjuterit duke lujtë ose duke ndjek lajmet e botës. Mësë me lanë vetën duke shku prej mezhlisin mezhlis të kotë, se ka mezhliset hajrit si që është ky, po ka dhe mezhliset kota, ku përgojohën njerëzit, ku bohët gibeti, ku mirën e përgoj njerëzit, këto dhe më thënë janë krit vendet e cilat janë jetë preferume, edhe janë vendet e cilat duhet me pas kujdes besimtari, mësë me prezentu nësi mezhliset ku përgojohët dikush, mësë me prezentu nësi mezhliset ku bohën mëkate e kështu më radhë. Pra kjo që ka duhet me shfrydzu kohën na, sidomos këtu që ka jemi gjithë kundër, sidomos këtu me shfrydzu në gjanët hajrit. Se vizitat të cilat mundohën njerëzit mësme i lanë asë njerë anësh, janë shumë aktuale të këpopullë i jonë, edhe janë shumë prezente. Dhe më thonë shumë njerë sot që s'ka prezentu në këtë mezhlisë është problemi vizitat, ose i ka arë dikush, ose këj ka pas me shkute dikush, pse ditë feste. Mirë po, ajo asë njerë nuk i kish ikë, këtë takim nuk bëhet gjithdo ditë, këtë bëhet njëherë në vjetë, nështë dyherë në vjetë. E është shumë e rëndësi, mi dhonë, për parësi, diçka e që ka ka më shumë vlerë,
Së dhe mos në këtë muaj, sësa me shku me digon me net që kanë me kalu kohën, bised kota, ose kanë me kalu ndoshta edhe kanë me pas hajrë diçka, mirë po, është shumë një numër I vogël të cilët I shfrytëzojnë me xhlisët e tyre në hajrë. Mas tepër me shfrytëzojnë me xhlisët e tyre në përgojime e kështu me radhë. Allah I na rujt prej atyre me xhliseve. Pra vëllezër të nderuar, në sen çka duhet me ditë është në rëndësi që ka të bën po ashtu me këtë muaj, Na duhet me ditë se Allah subhanahu wa ta'ala njerion që ka kriju nga vetë natyra e njeriut ka dëshirë me imitu, ka dëshirë me përngjasu dikon, e sidomos fëmija. Edhe kjo ndodhë të fëmija, kjo nuk duhet me ndodhë të rriturit. Me përngja dikojna në vepra, ose në gjanët e cilat aj I bon, ose në pamarë parasysh shka, kjo ndodhë ne kemi hasë të këfëmijit e vegjën. Mirë po kjo nuk duhet me ndodhë të njerëzit të cilët janë të rritur. Nuk duhet kjo me ndodhë të njerëzit të cilët e kanë shprej fjallën La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Se ata të cilët I kanë thonë vetit musliman edhe I din ku janë kufit e Allahut, atëre nuk duhet me te I kalu ata kufit. Nuk duhet me shku për te se ku ta ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Çka duhet të them me këtë? Muajit të cilim gjindemi ne, është muaj I parë, muaj Muharrem. Mirë po na, duhet me ditë shumë mirë se nuk kemi kur çfarë obligimi edhe me bo si fest këtë muaj, edhe me festu këtë muaj, edhe me imitu tjertë, duke I parë se ata muajin e parë të kalendarit Gregorian e festojnë, na nuk duhet me martë njëtin adet për tënve edhe me imitu ata. Edhe me thonëmi se ata për festojnë, atëre në dhe ta festojnë muajin e parë. Se dhe na kemi kalendarin ton, ata kanë kalendarin Gregorian, a na jemi musliman e kemi kalendarin islamik, atëherë ta marmi qka, ta marmi muajin e parë, dhe ta festojmë ashtu si që festojnë ata. Kjo I thotë imitim, na një gjatë tjilë nuk duhet me bo, na nuk duhet me imitu të tjerë, nëse ata bojnë vepra të cilat, kanë të bojnë me fejtë të tyre, ose kanë të bojnë me diçka tjetër, na nuk kemi obligim për mi ndjek ata nëse ndjek me atare është kjo gabim I jon nëse dikush pra e feston janarin na nuk kemi obligim me festu muajin el muharrem pra duhet me pas kujdes nuk jom të folin për festimin e janarit ajo është qeter te jemi të fol për festimin e muajit muharrem a ka diçka në islam apo nuk ka nuk ka kur çfarë argumenti I cili aludon ose tregon Se na duhet me festu këtë muaj, pse është muaj I parë. Nuk ka kur çfarë argumenti. Dhe nuk ka, dhe me thëmë, kur çfarë obligimi, besimtari me festu këtë muaj. A se për këtë muajit të janarit, ajo është fest pagane, dhe me thëmë, nuk është as fest e krishterve as e jahudive, ajo ka diçka të bënë krejtësisht me paganizmin. Pagani thohet në njëri cili nuk ka fe. I cili është I pa fej, ose bazohet në ato mitologjit e vjetra, në prallat e vjetra, të cilat nuk kanë bazë kurkon. Ukon shka ukon, të na që ju kalzohet thmive, pralla ukon shka ukon, në realitet, asë njërë së ukon ajo. Pra I kalzohet, ukon shka ukon, që aty njësa I thot mitologji. Dhe më thonë, diçka, kishe ka ndonë. Janari është qashtu. Dhe më thonë, festimi I muajt janar, që kanë fundin e vitit, a kanë qashtu, ajo është diçka nga fejt pagane, Në zotit tynë me përpara e ka pas emnin janë Edhe e kanë marë si Person të cilin duhet me rritë Edhe me qmu e kështu më ratë Mirë po na nuk do të nalë minket Se është një temi cila nuk ka nevoj Na tash me komentu rrëth janarit ajo, Nuk është e jonja Edhe na duhet me ditë qartë Se na nuk e kemi obligim Nes një mënyrë Edhe kemi të ndalume Në gjitha mënyrët Mi u përëngja aty në festimet e tyre Ta marë parasysh, a është ajo me festimin, ose me urimin, opo me ndrimin e hedijeve, e kështu më radhë. Gjitha këto na nuk I kemi të lejume sa I përket krishterëve. Nëse parashtrohet pyetja pse, na nuk e festojmë këtë muaj, muajin el Muharrem, për çfarë arsye nuk e festojmë? Shumë lehtë. Nuk e festojmë sepse... nuk ka argument për festimin e tij. Na festat e tona I kemi shumë letë me majtë men vetëm dy festa I kemi Bajramin e madhë të na që I toni dhe Bajramin e vogël Fitr Bajramin edhe Kurban Bajramin që të dy festa na I kemi edhe shumë letë është me ditë në të kundër tonë gjdo fest që vjen I tojmi nuk është kjo prej festave tona pa marë parasysh gjdo fest që vjen nuk është prej festave tona edhe kemi letë me majtë men dy festa I kemi që na I ka obligu Allah subhanu wa ta'ala edhe na I ka leju, dhe ne ka ofru, ne ka tregu Muhammed A.S. apo ne ka ndru
Islami me festat që cilat i kanë pas popujt e më parshëm para islamit. Kan pas shumë festa, kan pas shumë festimet ndryshme, mirë po me ardhen islamit, qka? I kanë ndru islami me dy më të mira se ato. Na kemi shumë letë në mojtë me njën, vetëm dy, edhe se i përket festa javor, ajo është dita e gjumon. Edhe pse thamë se nuk do të flasë për muajin janar, mirë po është me rëndësi me cek një send se shumë njerës tojnë për festojnë gjithë. Nëse festojnë gjithë janarin, ose vitin e ri, atërë na nuk duhet me shku me shumicën më krasu. Se nuk do të thasë shumica se kanë drejt. Shpesh ndodhë që shumica kanë edhe gabimet mëdhaja bojnë. Atërë na si besimtar, na si musliman, nuk duhet më mashtru me qëtë fjalë, edhe me thonë se mëse shumica përfestojnë dhe tërë dhe na përfestojnë me një njetë të mirë, do të të bome, do të takome, do të bojmë muhabet dhe pekshirme dhe televizionin edhe kështu më rakë, të jonë do më thonë gjonat e cilat me nuk duhet me aleju vetë vetës tonë, për na ajo që ka duhet me ndjek është fjallën e Allahut dhe fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Na duhet më nalë me këshirë për këtë mujt, Muharremit, çka duhet na me bo? Sigurisht ka diçka që ne ka obligu Allahu dhe Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe na duhet që ato më nalë dhe me këshyrë, edhe që ato me shtim praktik. E jo gjonat të cilat nuk kanë bazë në islam. Nëse ndalim në ajetet kuranore, s'pare dhe të shopim se Allahu subhanahu wa ta'ala çka na ka obligu neve në këtë muj me bo? Ajetin të cilin e cekum pak ma përpara, Allahu thot, fela të dhlimu fihin në enfusekum. Mos i bëni vetvetit juv dhull, mos i bëni vetvetit juv pa drejtësi. Që kjo ka vepra e parë, çka na duhet me bën që këtë mund. Vepra e parë, obligimi i parë, detyra e parë, çka po desh ka na me bën, në këtë mund mos i bëj vetit pa drejtësi, mos i bëj vetit zullum. Edhe kjo duke u bazuar në jetën kuranore. Pika e dytë, çka duhet me bën, duhet me shiku përsëri Allahu çka na thot. Allahu na thot merrni ato çka ja vjep pejgamberi, Muhammed a.s. dhe largonu nga ajo që ka ndalu Muhammed a.s. Ne do të shohim tash se çka na ka obligu Muhammed a.s. çka na ka tregu Muhammed a.s. rreth këti muaj, rreth muajit El Muharram. Çka na ka tregu i dashmi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Do të shohim disa pika të cilat kanë ardhur rreth disa hadithe të cilat kanë cek rreth muajit Muharram, të cilat i ka transmitu Ebu Hurajra edhe shumë sahabe tjerë, thëtë Muhammedi a.s. se afdalu sijami ba'da Ramadan, shahrullahi l-Muharram, bu afdalu salati ba'da l-Farida, salatu l-Lejl. Në këtë hadith, thëtë Ebu Hurajra radi Allahu anhu, këtë hadith e transmitan imam muslimi, thëtë se ka thonë Muhammedi a.s. afdalu sijam, agjerimi maj mirë, pas Ramazanit është agjerimi në muajin e Allahut, muajin Muharram. Agjerimi maj mirë, jashtë Ramazanit, ne e dimi se Ramazanin me agjeru e kemi obligimi, kemi farz. E agjerim më i mirë mas Ramazanit, qka qenka? Qenka agjerimin që këtë muj. Agjerimi në muajin Muharrem është prej agjerimeve më të mira të cilat i ka cik Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Vazhdan hadithi thët, vë afdalu salati, ba'dil farida salatu lejn, edhe namazit të më i mirë mas farzit, qka është namazi i natës. Na e dim se 5 farzit që ka i bojmë gjatë ditës të janë farz, obligim. Thëtë Muhammed a.s. namazin më i mirë, mas farzit, është qka? është namazin natës. Për agjerimit qka? Agjerimin këtë mujnë të thëllin njëmin e. Sa për muslimanve agjerojnë në Muharremin? Sa për muslimanve ishtojnë agjerimin këtë mujnë? Në më thonë, agjerimi i në fileve qenka porosi nga Muhammed a.s. në këtë mujnë. Me agjeru sa ma tepër, në muajin El Muharram, i cili është muaj i parë sipas kalendarit islam. Po ashtu është një gjash ka është mirë mucej këto, thot Muhammedi alayhis salam në çket hadith thot shahrullah. Normal, na shumë mirë dim se fjala Allah nuk i shtohet doni emrit i cili nuk ka vlerë. Nëse një emri thohet diçka çka mundet më prek me dorë. Për shembull çapja është emër, kur thojmë Mekja ose Kabja është Mekë. Mekë çka është? Është emër, edhe çka i thohet asaj, ai thohet Beitullah, shtëpia e Allahut. I shtohet fjala Allah diçka që ka vlerë. Kabja ka vlerë, edhe i shtohet Beitullah. Për shembull Khalilullah.
dosti Allahut, shoku i ngushtë i Allahut, ose më thon i dashmi i Allahut, Khalilullah, është tek për kapër Ibrahimin alayhis salam. Kalimullah, kush është Kalimullah? Musa alayhis salam, sa të dëgjoj. Domethënë ai është Musa është emër, edhe i shtuhet, domethënë fjala Kalimullah, ai i cili ose me të cilin Allah subhanahu wa taala ka thonë. Edhe këtu të këtë muaj ka ardhë Shehrullah, ka thonë Muhammed Aleyhisselam se edhe muaj të tjerë kër i ka cek nuk jam ka shtu që këtë fjallën Allah. Mirë për të gjyki muaj, ja ka shtu edhe këtë fjallë. Nga shtesa e që kësaj fjallën, këti muaj në nënkuptojmë se këtë muaj pas ka një vlerë, pas ka diçka ma ekstra se muaj të tjerë. Se thotë Muhammed Aleyhisselam Shehrullah, dhe më thonë agjerimi maj mirë jeshtë Ramazanit, thotë Muhammed Aleyhisselam është në muajin e Allahut Muharrem. Në muajin e të cilin neve gjindemi. Po ashtu, çka duhet na me bëh halan këtë muaj? Është hadithi tjetër, të cilin sigurisht edhe keni dëgjuar edhe më parë, thotë se Muhamedi na tregon Muhamedi Aleyhisselam se duhet me agjëru ditën e 10 të këtij muaji. Duhet me agjëru ditën e 10 të muajit El Muharram. Do ta ndëgjojmë pak më vonë se për çfarë arsye është agjëru kjo ditë. Se përket Mekkasve, popujve që kanë jetu nga dishullën arabik, edhe para islamit e kanë agjeru këtë ditë. Ditën e vetë Muharremit e kanë agjeru edhe para islamit. Edhe muajt, tek arabët për para kanë qenë po të njëjtët këta muaj, mirë po vetëm jam kanë ndru vendin, nuk e kanë pas këtë renditje tashtë të kur e kanë. E kanë pas muajnë Muharremit, muajnë të cilin është endalu me shka me po? Me luftu, ka qenë muaj kër e kam pas ndalume me luftu. Mirë, po nëse ju ka kajt që këtë muajnë e arshëm mësë me bo luft, ka thënë peqes në Muharremin të arshë, muajnë që ka vjenë. Ja ka ndru venë, si pas dëshirës. Prej këse kur ka bo hijret, Muhammed A.S. prej Mekë në Medina, atërë ma nuk ka pas me ndru venin e muajve, po është bo një rend edhe ka ngell deri sot qaj rend. Pra, se i përket muajit Muharrem, ditës dhe vajt, e kanë agjeru edhe para islamit, edhe e kanë agjeru edhe Kurejshet, po edhe e ka agjeru edhe Muhammedi alayhi salatu wa salam. Edhe e ka agjeru para islamit këtë ditë. Mirë për e kanë agjeru nga ajo që i ka met prej poplit Isait alayhi salam, se është këtë ditë me vlerë dhe e kanë agjeru. Aisha radiallahu anha thot, Kurejshet e agjeronin ditën e Ashuras në Gjahiljet, edhe pejgamberi sallallahu alayhi wa salam e agjeron të këta në Gjahiljet. E pasi që shkojnë në Medine, edhe të tjerët i urdhëroi të agjerojnë. Kur shkojnë në Medinë Muhammed a.s. ata të cilët nuk agjerojshin, i ka urdhënu, ka thënë agjerojnë në këtë ditë, se këtë ditë ka vlerë për me agjeru. Kur u obliguam të agjerojnë me muajnë Ramazanit, thëtë Aisha, dita e Ashuras mbeti të agjerohet si pas dëshirës. Në momentin kur ka ardhë ajeti i obligimit të agjerimit të muajt Ramazan, në atë moment është ndërprej obligimi i agjerimit të Ashuras dhe ka kalu në nafile, dhe më thonë është bo si pas vullnetit kush dënë, është sunet me qënë vend këtë sunet pejgamberit a.s. Mirë për nuk është obligim, nuk është farz me agjeru si që ka qenë për para, se për para e kanë pas gati se si obligim. E kanë agjeru gjdo vit edhe pa ndërprej, dhe më thonë gjdo e kur ka ardhë kjo dit, e kanë agjeru. Po ashtu transmeton Ebu Horejra se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi pran disa hebrejve të cilët agjeronin ditën e Ashuras. I ka taku disa jahudi të cilët kanë qenë në Medinë, edhe i ka taku kur i ka pyetur se çka janë të bëjnë, ata janë përgjigjë se janë të agjeru, duke agjeru. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pyet për shkakun se për çfarë arsye ata e agjerojnë këtë ditë. Çka është arsyeja të cilin, për të cilin ju e agjeroni këtë ditë? Ata ju përgjigjen Muhammedit aleyhisselam, thanë se kjo është dita në të cilin Allah subhanahu wa taala e ka shpëtuar Musajin aleyhisselam nga armiku i tij, nga faraoni. Prandaj edhe e agjerojmë. Po ashtu thanë se dhe në këtë ditë është ndalur ania e Nuhit aleyhisselam në kodrën Gjadua. Po ashtu, dhe më thonë këta i kanë pas edhe një gjatë tjetër, thonë se për këtë agjëroi Nuhi edhe Musa alayhis salam në shenjë falënderimit Allahu subhanahu wa taala. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi. Domethënë kur i ka pyet Muhamedi alayhis salam se pse agjëroni, numër 1 thot agjërojmë se Allahu e ka shpëtuar Musain alayhis salam nga faraoni. E dyta thot është nalën këtë ditë ania e Nuhit alayhis salam kodrën
Gjuda. Edhe thot e ka agjeru Musa a.s. Edhe ka agjeru Nuhi a.s. këtë dit. Pra ndaj thot edhe na e agjerojmë këtë dit. Pra edhe hebrejt e pas kanë agjeru ditën e 10 muajt Muharrem. Dhe më thonë para se me ardhë islami e kanë agjeru këtë dit. Për çfarë arsye? Dhe më thonë duke e festu fitoren e Musajt a.s. ndaj faraonit të cilin Allah s.w.t. e fundosin deti, këtë do të ndëgjoni edhe matutje do më thonë nga hoxha Bekir se si ka ndodhë matutje rasti me Musën a.s. dhe me faraonin. Pra, temat e cilën është për Musën a.s. pas ka të bënë me muin Muharrem edhe pas ka një lidhë shmëri. Pra ndaj gjatë këtyre 2-3 ditëve do të mundohemi inshallah që në fund ta kuptoni edhe ta dini se kretë qka ka muin Muharrem me Musën a.s. edhe me agjerimin e ditës Ashura, ditës 10 muajit Muharrem, besoj që gjatë këtyre ligjëratave do ta keni të qartë inshallah. Pashtu transmetohet nga Ibn Abasi radiallahu anhu i cili thotë, erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë dhe aty i pa hebrejt që agjeronin ditën e Ashuras dhe i pyeti se ç'është kjo ditë, ata u përgjigjën kjo është dita në të cilën Allahu ka shpëtuar Beni Israilit nga armiku i tyre. Dhe për këtë Musaja agjeroi këtë ditë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ju përgjigj? Pejgamberi a.s. tha, mua më parë më takon të pasoj Musa a.in se ju. Tha, unë e kom më afër Musën a.s. se sa ju. Dhe na duhet më shumë me respektu pejgamberin e Allahut se sa ata që i respektojnë, se ata nuk i respektojnë pejgamber të tyre. Edhe na si muslimon në dëgjuhët edhe pak më përpara, nësë një liber nuk ka kërkun, nuk i ofendojmë, as nuk i fyëjmë, pejgamber të Allahut subhanahu wa ta'ala, gjithë ata pejgamber të cilët i ka dërguar Allahu prej Ademit alayhis salam deri te Muhamedi alayhis salam, na i pranojmë edhe i dim se janë të dërguar të Allahut, të cilët gjithë kanë thirrë në tauhid, gjithë kanë thirrë në besim të një Allahu i cili është i vetmi i cili meriton që të bëhet ibadeti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra i ka nxit edhe muslimanët e tjerë që të agjerojnë këtë ditën e 10 të muajit Muharrem. Po ashtu transmitohet nga hadithet tjera se Muhammed a.s. ka thonë se kush e agjeron ditën e 10 këtë muajit Muharrem, që ka ndodhë, të shlyjnë mëkatit e një vitit plot. Shikoni qëfar rahmeti Allah subhanahu wa ta'ala. Me një ditë që e agjeron, Allah subhanahu wa ta'ala po të shlyjnë mëkatit e një vitit. Edhe kjo është një rahmet i madh nga Allahu subhanahu wa taala. Nëse nalemi edhe pyetim se cilat janë ato mëkate të cilat i shlyen Allahu, normalisht dihet se dietarët kur i komentojnë këto hadithe dhe i cekin edhe detajisht se cilat janë ato mëkate. Edhe shumica e dietarëve janë të pajtimit se ato bëhet fjalë për mëkatet e vogla. Se mëkatet e mëdha duhet me bë taube. Duke fillu nga mëkati më i madh, i cili nuk falet asesi pa taube, ndërsa mëkatet e mëdhaja tjera që ka janë jashtë kufrit, ato janë në dëshirën e Allah. Nëse dënë Allah o dikun e ja falë, edhe pa taube, mirë po rendi është kushti është që edhe për mëkatet e mëdhaja do të me bë taube. Mëkatet që ka falen, prej gjumaj në gjumaj, prej Ramazanit në Ramazan, prej umrës në umre e kështu me radhë, ose që është në cej kush e agjeron këtë dit, ose kush e agjeron ditën e Arafatit një vit kalume, një vit i cili vjen, djetarë tëjnë se bëhet fjalë për mëkatet e vogla. Cilat e në të mëkatet vogla? Ka mëkatet e cilat ndoshtë edhe na vetë nuk i dim që janë mëkatet. Gjdo birë i Ademit është qka? Është mëkata. Gjdo birë i Ademit, dhe më thënë, gjdo njeri bën mëkate. Edhe maj mirë prej mëkatarë është e i cili pëndohet. Pra ndaj, na, ka mënsi, e që ka mënsi, pa dhe është, se na bën mëkate gjatë ditës, të cilat ndoshtë edhe nuk i dim që janë mëkate, ose i dim që janë mëkate dhe apet i bojmë, mirë po nga mëshira Allahot që ne e ka ofru dhe neve që e ka rahmeti i ti, me një dit të agjerimit, po na i falë mëkatet e një vit. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyetur për agjerimin e ditës së Ashuras dhe është përgjigjur i shlyen në mëkatet e vitit kaluar. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi. Agjerimi i ditës 10 pishly ka mëkatet e një viti. Kurse në transmitimin e Ibn Majës që ndronë se, thot Muhammed a.s. unë të shpresoj. Thot shpresoj që me agjerimin e Ashuras, t'i falë Allah subhanu wa ta'ala mëkatet e vitit që kanë kalu. Sa shpërblim i madhë është kë,
i cili fakat i fal mëkatet e një viti. Kjo është të më thonë një dhënti e madhe nga Allahu subhanahu wa ta'ala. E sa jemi na njerëz të cilët nuk e dim edhe nuk e pranojmë këtë mirësi, këtë rahmet të Allahut. Sa njëri as që e din bile që është muaji Muharram. E mos lasmi që duhet me agjeru këtë ditë. E më thonë shumë njëri ju kalon kjo angebot, ju kalon kjo mirësi, kjo ofrim, kjo ofert nga Allahu subhanahu wa ta'ala, shumë njerit i kalon edhe ata nuk janë të vetëdijshëm se ju ikin e mirë. Nuk janë të vetëdijshëm. Kjo nga vjen kjo, kjo vjen nga xhehli dhe nga ignoranca, të cilën e kanë njerëzit. Transmetohet nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, i cili thotë, nuk kam pa të dërguarin e Allahut ta mbi vlerëson ndonjë ditë nga ditët të tjera me agjerim përveç ditës së 10, domethënë ditës së Ashuras dhe këtë muaj. Në këtë hadith thekët se ka qenë ky sahabi kur e ka tregu këtë rast, ka qenë Ramazan. Thot Muhammed a.s. nuk e kumpatët që ma shumë që e ka vlerësu ditën e Ashuras edhe këtë muaj, domethënë që është muaj i Ramazanit ka qenë. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Sa i përket festimit dhe agjerimit, agjerimit jo festimit, të ditës së 10 të muajit Muharram, përmendëm se më lart edhe hebrejt e kanë agjeru këtë ditë, edhe më këta kanë festu fitimin, fitoren, triumfin e Musait a.s. dhe faraonit. Deshta të shtoj, në lidhje më këtë se pejgamberi sallallahu a.s. kur i pa se hebrejt agjeroishin këtë ditë, dhe i pyeti për shkakun e këtij agjerimi, e ata ju përgjegjen se është dita kur Allahu e ka shpëtuar Musain alayhis salam nga faraoni. Atëherë tha, mua më parë më takon të pasoj Musain se ju, pastaj urdhëroi të agjerohet kjo ditë edhe kësaj herë. Këtë hadith pashë transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis nga ky parim për çka? Për me qenë në vend një urdhër të Allahut. Për me qënë vend një urdhër të cilin duhet mi respektua dhe pejgamerit e tjerë. Edhe ka praktiku Muhammed a.s. mi për çka është me rëndësi të ceket se aj ka desh me nga të regu neve diçka çka është ma me rëndësi e ajo është mu dalu nga jahudit, nga qifukët. Duke nga thonë se aj i cili e pret vitin e arshëm për me agjeru këtë ditën e 10 të Ashuras, atëherë duhet edhe çka me ashtu edhe një ditë tjetër. Në një hadith të cilin të dëgjojmë pak më vonë, thotë Muhammed a.s. se do t'i ashton edhe ditën e 9. Ajo çka është me vlerë, më cek është muhalefetul jehu. Na që duhet mësme ju përngjasu atyre të cilet nuk janë të safit tonë. Ne nuk duhet me u përngjasu nga ky hadith, kuptohet se na e kemi të ndaluar imitimin e të tjerëve, edhe përngjasimin me të tjerë. Edhe shumë hadithe ka, ku Muhammed a.s. në ka ndalu neve që me ju përngjajt kujna qifutve. Në ka ndalu, edhe është mundu dhe më thonë gjithëherë me në tërgu diçka me bo, shka nuk e kanë ata. E na si musliman dhe më thonë, nga që ki hadith, duhet me marë nga që ki rast, duhet me marë mësim, duhet me marë shkollë, se na nuk duhet me ju përngja, jo muslimanve nësë një sen, asë në festat e tyre, asë nuk duhet me ju përngja atyre në traditet e tyre, asë në gjanët e cilat kanë bojnë me pe, asë gjo nuk lejohet na me ju përngja, për në të kundërtën, na duhet me konë atat e cilat i kundërshtojmë, mirë po jo me fjarën, po me vepë. Na nuk duhet më konë të ngjajshëm me ata. Nga që ki hadith, të cilin dhe të ndëgjoni tash, e transmiton Imam Muslimi, thëtë se ka thonë Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, nëse fa idha kene lë amë lë mukbil, insha Allah sumë në ljomët të asja. Thëtë nëse dhe të jemi gjallë deri vitin e arshëm, dhe të agjerojme dhe ditin e nëmë. Këtë hadith që ka transmiton kësë sahabi, thëtë erdi viti e arshëm, ndërsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veç kishte ndru jetë, mo nuk kishte në mesin tonë. Mirë po, kjo ngel për neve çka? Ngel për neve që është sunet me agjeru, edhe që duhet na me qunë vend këtë sunet pejgamberit a.s. me agjeru ditën e 9 edhe ditën e 10 të muajit Muharram. Në fillim, e cekëm se vetëm ditën e 10 e kanë agjeru për para. Mirë po, kure mori vesh Muhammed a.s. se edhe jahudit e agjerojnë vetëm ditën e 10, atëherë thë na jemi ma afër Musait a.s. edhe na të këna me agjeru edhe një ditë plus. Ditën e 9 edhe ditën e 10.
Mirë po këtu sa i përket agjerimit të ditës 9 edhe ditës 10 nëse janë në ditët jashtë ditës së shtun atëherë nuk ka kurçfarë problemi do të thonë lirisht mund të agjerohet mirë po polemika ose biseda ose fjalë të cilat mund të ndëgjohen nga dietarët bëhet fjalë rreth agjerimit të ditës së shtun pra hadithi i cili është nga Muhammedi a.s. thot nuk lejohet me agjeru ditën e shtun përveç farzit. Që ki hadith është hadith i cili i ka obligu një grup prej dietarve me thanë se nuk lejohet me agjeru në file në ditën e shtun. Se në file konsiderohet gjithë shka që ka është jashtë farzit. Farz është agjerimi i mujtë Ramazanit. Farz. Çdo agjerim tjetër jashtë farzit i thohet nafile, vullnetar. E Muhamedi alayhis salam thot, ditën e shtun nuk lejohet me agjeru përveç se farzit. Nëse një njeri i ka agjeru gjysën e Ramazanit, ndërsa gjysën tjetër nuk e ka agjeru të Ramazanit. Mas Ramazanit u koni smutës dhe e ka pas arsyen. Mas Ramazanit don me agjeru tash, që të gjysën që i ka me. A lejohet me agjeru ditën e shtun? Lejohet, pse është duke qenë vend farzin, çka ka obligim. Ndërsa, nëse vjen një ditë tjetër jashtë këtyre ditëve të farzit, është agjëru ose të hanë tajtë që agjëron dikush rregullisht, është nafile, ose agjëron ditën e Arafatit, ose agjëron ditën e Ashuras, tash çka jemi, dita e dill do të jetë, mirë po neve bashkë na vjen nesër dita e 9. Tash nëse ndëgjojmë hadithin të cilin ndëgjojmë pak më përpara e marim hadithin si argument atëherë vjen deri të ajo se nuk lejohet me agjeru në file ditën e shtu atëherë qysh me vepru, qka me bo Muhammed A.S. pashtu ka të regu edhe me një hadith tjetër që është argument për këta të cilët thojnë se nuk lejohet me agjeru ditën e shtu se një grupi djetarëve thotë nuk lejohet me agjeru ditën e shtun edhe argument tjetër këta e marin se thot Muhammed A.S. me në tere ke shej e ndillah au edhe Allahu khajrëndin kush let diqka për hirë të Allahut Allahu ja plëtson ati ose ja zavëndson me diqka halamat mi tash nëse në që këtë dit nuk e agjerojmë për qëfar arsye nuk e agjerojmë po nuk e agjerojmë se përna ndalon hadithi pejgamberit A.S. atër pse pelam këto? Pelam për hirtë Allahot, për hirtë obligimi që ne ka për hirtë fjallës pejgamerit e ti. Atëherë, Allahu subhanahu wa taala neve ne plotëson me diçka tjetër më të mirë. Kjo është domethënë sa i përket mendimit të dietarëve dhe cilët e shohin se nuk lejohet me agjeru ditën e shtunë. Edhe sikur me pasqen dita e 10. Edhe sikur me pasqen dita e 10 e shtunë, njëjtën fetva japin që ky grup i dietarëve. Po dhe me dalë, me ra dita e Arafatit, në që këtë qëtunë, ndë njëherë, së kur që shira para disa vitve, njëtën fëtëfa, thëmë, kush letë diçka për hirë të Allahut, Allahut ja plëtsën me diçka matë mirë. Kjo është dhe me thonë se i përket njënës anë, ose njënës fëtëfa të djetarëve. Grupi tjetër i djetarëve, thëmë, nuk ka problem, edhe pse është në file, mundet mu agjëru dita e shtunë, edhe të i cikin argumentet e tyre, edhe thëmë, dhe me thonë, nëse është dita Arafatit ose dita e dhjetë dhulhijhes bjen ditën e shtun atëherë lejohet me agjeru edhe nuk e shohin për problem kush don e merë këtë fetva edhe i përmbahat qësajnë e ka me vend pra edhe këtë tjetëri grup kush i përmbahat fetvajës tjetër e ka me vend pra na të cilën jemi këtu kush don nesër mundet me agjeru edhe mas nesër ditën e 9 dhe 10 ose kush don e agjeron ditën e 10 e agjeron ditën e 10 edhe agjeron ditën e 10 ose da agjeron edhe ditë të tjera të Muharremi se nuk është dhe thonë me vetëm një ditë me agjeru se në cekëm nga hadithi Muhammed A.S. kuptohet se agjerimi në file është i mirë më konë në muaj Muharrem një vishë një ditë asë dy për mundet më konë edhe ditë më tepër dhe më thonë se i përket agjerimi ditës 9 edhe 10 këto janë fetfajet të cilët kanë ardhë nga dietarët edhe ai cili dëshiron me ju majë njënës i mahat edhe nuk ka kurqa problem edhe e tjetëri cili dëshiron mi mahat fitfarë se djetarëve të Saudi sidomos ata thonjë se nuk ka problem dhe djetarët i Jordanit thonjë se dita e shtun asniher nuk lejohet mu agjeru përveç farzit se i përket urcis se agjerimit të kësaj dite dhe më thonë djetarët kanë cek disa
urtësi, ajo ma kryesorja është se është falënderim. Allahu subhanahu wa taala që agjërohet këtë ditë për nimetet që na i ka dhënë, edhe për rahmetin e tij që na jep, po ashtu agjërohet këtë ditë për me përcjell një sunet pejgamberit al islam. Ndjekja e Muhamedit al islam është njësoj sevap dhe është hikmet i agjërimit të ditës së vajt, ditës 19 të muajit Muharram. Është edhe një çështje të cilën është me rëndësi me cek, e cila ka të bënë në muajin Muharram edhe me ditën e Ashuras. Ajo është çështja e paraqitjes së shumë haditheve të cilat kanë të bëjnë me Ashuran, me që ketë ditën e vajt. Fjala Ashura dhe më thanë i dhjeti. Ashura është vajt, Ashura i vjen e vajta me rend, ose i dhjeti. Në Ashir i vjen i dhjeti, e dhjet që i vjen. Më thanë dita e dhjet i muajt Muharrem i dhëhot dita e Ashuras, edhe ka marrë këtë emën edhe është bo e njohur tek muslimanët, sikur dita e Ashurës. Edhe ka shumë hadithe të cilat flasin për këtë ditë, mirë po, shumë prej tyre janë hadithe të trilluara, edhe janë hadithe të dopta, hadithe me udhua, të cilat nuk kanë aspak bazë në librat e hadithit, edhe nuk kanë bazë në islam. Sa i përket zanafilës, ose me thonë rajës, problemit pika ka ardhë, është problemi i fitness e cila ka ndodhë më parpara, në kohën e djalit të Aliut radiallahu anhu, kur është mbyt djali i ti, Huseini radiallahu anhu, është mbyt rastësisht ditën e dhejtë të Muharremit, që këtë mu, ditën e dhejtë, ka qenë fitne e luptë problem, ndërmjet muslimanve, edhe qatë ditë është mbyt këtë person. Shijat, të cilët e ndjekin mendimin e shiizmit, edhe rafidive, ju thot atë me rafidi, ata kanë qpik shumë hadithe nga mendja, edhe kanë shtu rrëth kësaj dite të dhjetë të Ashuras, që me bo këtë ditë, ditë piklimi, ditë mërzije, ditë dëshprimi. Edhe sigurisht i keni pa se qka veprojnë në këtë ditë. Lyhën ftyrat me ngjyrat zeza, sidomos, e rrehin shpinën e vetë me loj sende, prehen kry, gjakën me derë, e kështu më radhë. Kretë qka kishe, na po përzitmi shumë për Huseinin radiallahu anhu. Po mirë, ka ndru jetë qatë ditë, qka është, pse me marra ditë mërzijës e ditë piklimi, kanë vdekë njerëzit dhe matë ndaj se Huseinin, kanë vdekë sahabe edhe në bytë sahabe, matë ndaj se Huseinin radiallahu anhu, edhe ka ndru jetë edhe pejgamberi a.s. Mirë po, nuk është marrë që ditë piklimi, as ditë e qajtme, as ditë e mshumës trupit. Sigurisht i keni pasë e qysh, jam shojnë trupit edhe jam shojnë kokës e kështë mëra. Këto dhe më thonë, kush e kanë bërë? E kanë bërë rafidit. I kanë dhënë kësaj dite, kahje kritësisht tjetër. Nga anë tjetër, musliman, ehli sunnetit, duke u mundu këta, me ju kundërshtu këtynve, shijave, kanë qpik edhe këta hadithe, ka pasë edhe prej safave tona, në atë ku, të cilët kanë qpik hadithe, kanë qit hadithe pimendës, edhe kanë thonë se në këtë dit, është mirë mu vesh, në këtë dit është mirë mu zbukuru, në këtë dit është mirë me hangër, me pi, mu gëzu, e kështu më radhë, që mi ardhë për i në ati këtynve, tjerëve. Mirë pa edhe këta e kanë pasë, gabim, pëse nuk lejohet me qpik diçka tre, nëse nuk ka në islam. Nuk lejohet me thonë diçka se ka thonë Muhammed alayhi salam, ndërse Muhammed alayhi salam s'ka thonë një gjatë tim. Mirë pa ta vetëm e vetëm me treguat mendimin e tyre dhe me qitë në dritat mendimin e tyre, kanë arë deri të ajo dhe kanë qpik hadithë normalisht, këto e kanë bo kush gjahilat, e kanë bo ignorantat, nuk e kanë bo djetarët, se djetarët nuk bojnë kësi gavime, se i din hadithit e pejgamberit djetarët, dhe i din se ka thonë Muhammed alayhi salam kush rren, me në këdhe dhe ba alejje më të amiden, kush rren në mën temë diqka me qëllim, fali jetë bëvë u më ka edhe humin e nërë. Këtë në të pregadit vetit vet një vend, ose një karike, ose një vend ullje në zjerë të gjehenemit. Djetarët e dinë se nuk bënë me rrejtë në mën të pejgamerit me thonë se ka thonë pejgameri, a në realitet pejgamerit e stamë nuk e ka thonë një gjotë tilë, po këtë e kanë bo kush e kanë bo ignorantat. Edhe kjo ignorantës, ose kjo gjehen, ka ngjel edhe mëtutje, ka vazhdu edhe mëtutje, deri sa kam rrin edhe deri te vendet e tona.
تنا شميت أيوب الدنيا سكذا ما ثاون عشورة هذا ثلاث سنوات كا عشورة ما هونغر شكله شت عشورة جرون ما هونغر نكهم نجرون جرون ما هونغر ما عارين زين هذا ما شتر ما ليتيا برزين ستيلا ذن كا باك ما ندريشة هذا شكا ديتنا ذي إيش برندان بس كميت بي أثير نسيتا شيا مرزيتن هذا بيكلوهن فتنا كنا مغزو كنا ما هونغر Me po kjo nuk është në rregull. Pse? Pse çka po vjen kundërshtim? Çka kjo ashura me çka po vjen kundërshtim? Me agjerimin po vjen kundërshtim. Me çka ditë duhet më qenë agjerushëm? Ditën e 10 muajit Muharrem, jo me hëngër ashura. Ata të cilët e praktikojnë një gjë të tillë faktikisht, ata janë të praktikuar në diçka që është erisi, shtimin në fe, një, e dyta nuk janë të hequn vend urdhrin e pejgamberit që duhet me agjeru ditën e 10. Edhe Nuk ka rasti edhe në vendet tona, po edhe këtu në Gjermani ka rasti me një xhami turqëve ku e shpërndarishin edhe sot më ditë e bojnë që ketë shpërndarin e që këti ushqimi. Sot ma të regoj një vlata, një hoqë e ka një se ka thonë që këti ushqim qenë ka kamit prej poplit nuhit, me pas ka një për një hoqës. Prej poplit nuhit, kur kanë mënija që në nije, kishes, pas kanë pas shka me hëngër në përqoshe, kanë letë grunin që ka metë në para nije, e bëqat i grunit pas kanë po ushqim edhe pas kanë hëngër. Pi që aty i të pas ka zona filën edhe do të dhe nashtë e me hëngër grunë. Mirë po kjo nuk ka bazë në islam. Kërkun s'ka kjo, nuk mund është me gjithë kërkun. Se islami nuk është fejë vishë për disa persona. Filon edhe fisteki mundën me halakat, me gjithë ato libra e këta tjerë tjo. Libra tjon, hadith të tjon, ajet të tjon. Se cilë mundët me mërit e to, i cili i din me mërit e to. I din gjuhën edhe i kupton i din kujen hadithet, shumë kolaj e ka me gjithë. Kjo hadith, Kjo, ndoshta mundet me kohën prej prallave të Beni Israelve, të Israeliatave, shkajtojnë, të cilat prej veshin vesh kanë hi deri të rendet, deri të safët e muslimanve. Mirë, pa nuk ka bas. Sa i përket, do me thonë, Ashuras është dit të cilën na duhet me agjeru, e jo mu piklu, e as mu gzu. Nuk është dit gzimi, po është dit i badetit. Agjerimi është i badet. Edhe nuk me shtu i badetit. Sidomos në muaj të shenjt, nuk duhet me këshyr, me inati, me qu me dikon, po na duhet me qu në vend fjalin e Allahut dhe fjalin e Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem, me qu në vend. Na duhet me ditë edhe një send që është shumë me rëndësi, se kur paraqiten kësi mendimet në ndryshme, edhe risit në ndryshme, edhe bidatet në ndryshme, na duhet me ditë se ajo që ka është më e mirë është Ato që ne ka porosit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ato që ne ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, edhe duhet me ditë se udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Allahu subhanahu wa taala, dhe hidajeti më i mirë është ato që ne ka porosit Allahu dhe i dërguari i tij. Edhe na nëse që këto dyja i përmbahemi, që këto dyja i marrim, atëherë asnjëherë në jetën tonë nuk kemi me pas probleme as përçarje. As nuk kemi me pas gjëra të cilat në pengojnë në davetin tonë edhe në thirin tonë të muslimanve në islam. Pra, ajo që ka është shumë me rëndësi, që na duhet me ditë se i kemi vetëm dy burime, se cilat në i kalonë Muhammed al-Islam, edhe që duhet me u ka për to, që shtotë Allah subhanahu wa ta'ala wa atesimu bi hamdillahi gjemian, dhe të gjithë kapë në për litarën e Allah. Litarë në kërkun nuk pëshomi, nuk është qëllimi mu për këthi Kurani, së kur që shkruim fjalë për fjalë, habel arabisht litohet litarët që shqipi vjen. Mirë po, është qëllimi që mu ka për fjallin Allah dhe fjallin e të dërguarit të ti Muhammedit a.s. Për deri se musliman të i përmbahen që këtë dy burimeve, atëherë nuk kanë me pas asnjëherë probleme, edhe nuk kanë me pas asnjëherë përçarje, edhe nuk kanë me pas asnjëherë mos marrëveshje mes